Shikues e Euronews, mirëmbrëma, do të jemi bashkë në këtë hapësirë të fundit informative për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës. Protesta e PD-s pas më shumë se 2 orësh u zhvendos para Bashkisë së Tiranës, ku u shënuan edhe momente përplasje mes protestuesve dhe policisë. Protesta nisi në orën 20:30 para Kryeministrisë, ku u hollur edhe atje bomba me Molotov. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut ka konfirmuar Petro Gjikurin si kandidatin zyrtar për zgjedhjet në Himar më 4 gusht. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ende nuk ka miratuar afatet për regjistrimin. Çmimet e larta dhe liberalizimi i vizave kanë bërë që turistët nga Kosova të mos preferojnë më Shqipërinë. Drejtuesit e shoqatave të turizmit në Prishtinë thonë se pushuesit po zgjedhin destinacione në vende të tjera. Samiti i NATO-s në SBA diskuton edhe për Ballkanin Perëndimor. Në deklaratën finale, 32 shtetet e aleancës kërkojnë vijimin e dialogut Kosovë-Serbi dhe japin garanci për sigurinë në rajon. Protesta e PD-s pas më shumë se 2 orësh tek Kryeministria u zhvendos përpara Bashkisë së Tiranës, ku pati përplasje mes protestuesve dhe policisë. Kërkesa e Berishës gjatë fjalës së tij ishte krijimi i qeverisë teknike. Tensione dhe përplasje janë regjistruar gjatë protestës së opozitës para Kryeministrisë, në momentin që nëpërmjet një video mesazhi po përcilleshin fjalët e Sali Berishës, protestuesit nisën të hidhin Molotov në drejtim të kordonit të policisë para Kryeministrisë. Pas qëndrimit të më shumë se 2 orëve përpara Kryeministrisë, protestuesit të shoqëruar dhe nga deputet të opozitës u zhvendosën drejt Bashkisë së Tiranës, ku i hodhën dhe bomba Molotov drejt godinës. Gjatë protestës u pan dhe persona të maskuar. Ish kryeministri Sali Berisha ju bashkua protestës përmes një video mesazhi, ku i bëri thirrje partive opozitare, si dhe socialistëve që të bashkohen, ndërsa kërkoj nga kryeministri Rama që të pranojnë qeverinë teknike si të vetmen zgjidhje për të. Unë sot jap këtë paralajmërim e Tiranës. Prano qeverinë teknike si kushti gjitha kushteve për zgjedhjet barabarta dhe të shkojmë në zgjedhjet përgjithshme. Qeveria teknike është zgjidhja më e thjeshtë për ty. Ashtu si dhe në çdo protestë më pashme, nuk mungoi as kreu i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, i cili u tregua i ashpër në fjalën e tij, duke thënë se është vullneti i popullit për të rrëzuar atë që ai e quajti narkoshtet. Shporjen e narkoshtetit që vjedhë edhe lekët e ilaçeve të atyre që vojnë në tumor, që vjedhë edhe racionet e jetimve të Shqipërisë. Meta nuk i shpëtoi dot pyetje se si po shkon procesi i divorcit me si dhe Monika Kryemadhit. Nëse më lejoni, si po shkon procedura e divorcit? Urdo? Si po shkon procedura e divorcit? Jemi divorcu një herë përgjithmonë me nepotizmin edhe me regjimin e dumdumanve. Në këtë tubim ra në sy demokratët e pavendosur apo dhe pjesë e grupimit të Lul Zimbashës, por Jorida Tabaku nuk do të mungojnë kurrë arsyet për të protestuar. Unë e mbështes idenë që kjo qeveri ka treguar që nuk ditë organizojë zgjedhjet lira dhe të ndershme, në qoftë se opsioni qeverisë teknike ndihmon për organizimin e zgjedhjeve, pse jo? Ndërsa Kreshnik Çollaku shfrytëzoi rastin dhe ju bëri thirrje demokratëve që të reflektojnë dhe të bashkohen. Për çdo demokrat valenca është kush qëndron Partinë Demokratike, pavarësisht kush e drejton, sipas herës, sipas kohës, pavarësisht sa i ndan apo jo mesazhet apo bot kuptimet të. Valenca çdo kujt është në Partinë Demokratike. Për veteranët e Partisë Demokratike, Besnik Mustafajn dhe Josefina Topallin, zgjedhjet e lira dhe të ndershme mund të bëhen vetëm me largimin e Edi Ramës dhe krijimin e një qeverie teknike. Edi Rama ka treguar se nuk do të bëj zgjedhje paraposhme dhe zgjedhje mbani të lirave të drejta. Ka nevojë që kryetari të lirohet. Dhe kjo është kërkesa e parë, sepse çështje pluralizmi. Nuk është çështje Sali Berishës, është më e madhe se Sali Berisha. Dhe nuk është detyra Sali Berishës për të liru veten, është detyra shqiptarëve për të rikthyr pluralizmin. Demokratët mes të tjera shkërkuan dhe lirimin e ish kryeministrit Sali Berisha. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut ka konfirmuar se kandidati që opozita do të mbështesë në zgjedhjet e Himarës do të jetë Petro Gjikuria. Shqiptar-amerikani do të ketë përballë në garë Vangel Tavo nga Partia Socialiste.
Ashtu si që Euro News Albania raportoi një ditë më parë, Petro Gjikuria do t'jetë kandidati opozitës për zgjedhjet në bashkinë e Himarës. Përmes një deklarate për mediat, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, në bashkëpunim me Bashkimin Demokratik të Minoritetit Etnik Grek Omonia, pas konsultimeve me komunitetet përbërëse në bashkinë Himar, propozuajnë që kandidati që do të mbështesin në zgjedhjet e 4 gushtit do t'jetë shqiptaro-amerikani Petro Gjikuria. Po ashtu, PBD-një thot se në zgjedhjet e pjesëshme në Himar nuk do të varet vetëm fati i drejtimit të bashkisë për pjesën e mbetur të mandatit, por edhe fati standardeve të zhvillimit të zgjedhjeve parlamentare të vitit të ardhshëm. Pas zyrtarizimit të emrit të tij, vet Petro Gjikuria në një postim në rrjetin social Facebook ka shprehur objektivat e tij në garën për zgjedhjet si kryetar bashkie. Gjikuria shkruan se me zgjedhjen e tij në krye të Himarës nuk do të ketë korrupsion, si dhe nuk do të ketë pasiguri për pasurinë e çdo qytetari e nuk do të ketë po ashtu kryebashkiak të emëruar që zbatojnë verbërisht urdhrat për të uzurpuar pronat. Sipas Gjikurisë, ai do të ketë portat hapura në Tiranë, Bruksel, Athinë, por edhe në Washington për të kërkuar më të mirën për Himarën. Në garë përballë Petro Gjikurisë nga opozita, do të jetë Vangel Tavo nga Partia Socialiste. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Cilibashi është përgjigjur akuzave të opozitës pas ndërprerjes së mandatit të Fredi Bellerit. Kryekomisioneri deklaroi se ka vepruar drejt në bazë të ligjit të dekriminalizimit. Po ashtu Cilibashi u ndal të fliste edhe për zgjedhje që do të mbahen në Himar dhe mosmiratimin ende të afateve procedurale nga Komisioni Rregullator. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ende nuk ka miratuar afatet procedurale për regjistrimin e partive dhe kandidatëve për zgjedhjet për kryetar të bashkisë në Himar, por a do të pengojë kjo vonesë mbajtjen e zgjedhjeve më 4 gusht pas vendimit të Komisionit Rregullator për të mos e miratuar. Do duhet të presim ditët në vijim se çfarë impakti ka akti i Komisionit Rregullator. Dhe mandej do duhet të presim çdo reagim tjetër qoftë më së shumti juridik dhe ligjor. Në lidhje me këtë çështje, po dhe me çështje të tjera që lidhen me përgatitjen dhe zhvillimin e zgjedhjeve për kryetarin e bashkisë Himarës. Pasi KQZ shpalli të pavlefshëm mandatin e Fredi Bellerit, opozita hodhi akuza për mos kompetencë të këtij institucioni për të vepruar, pasi sipas tyre duhej të shkarkohej nga qeveria. Për këtë, Ilirian Cilibashi ka këtë përgjigje. Natyrisht që jo, dhe për këtë kam gjithë bindjen për drejtsinë e asaj vendimarrje dhe bazueshmërinë e asaj vendimarrje. Për saktësi, vendimi i komisionerit shtetëror nuk është vendim për të shkarkuar zotin Belleri. Nuk bazohet në ligjin për organet e qeverisës vendore dhe për sjelljen e përfaqësuesve të organeve të qeverisës vendore, po bazohet në ligjin për dekriminalizimin. Kemi vendosur pa vlefshmërinë e mandatit të fituar. Po ashtu, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi t'i kalojë rastin e kryetarit të Bashkisë së Malësisë së Madhe, Tonin Marinaj, për verifikim të thelluar prokurorisë së përgjithshme, në ndyshimin se nuk ka deklaruar në formularin e dekriminalizimit hetimin nga Prokuroria dhe Gjykata e Firenzës për trafikimin e lëndëve narkotike të llojit marijuan. 1382 shtetas të huaj fituan shtetësin shqiptare në vitin 2023. Shumica e tyre i përkasin grup moshës 30 nga 40 vjeç, ku dominuan shtetasit nga Kosova dhe Turqia. Afro 4 persona në ditë kanë fituar shtetësin shqiptare në vitin 2023. Numri i regjistruar për të gjithë vitin e kaluar ishte 1382, me një rënje rreth 10% krahasuar me vitin paraardhës. Sipas gjenisë, shumica pasaportave janë dhënë për meshkujt, 800 të tilla. Qytetarët nga Kosova janë ata që kërkojnë një leje qëndrimi për një periudhë të gjatë, ndjekur nga turqit dhe sirianët. Të dhëna tregojnë se sipas grup moshave afro 1/3 e personave që kanë fituar shtetësinë shqiptare i përkasin brezit 30 deri në 39 vjeç, e ndjekur nga grup mosha 40-49 vjeç dhe 20-29 vjeç, respektivisht me 24 dhe 16%. Nga ana tjetër, njerëzit që lanë shtetësinë shqiptare vitin e kaluar ishin 870, me rritje me 20% krahasuar me vitin 2022. Të dhëna tregojnë se femrat përbënin shumicën e këtij grupi, me 53%. Për personat që kanë lënë shtetësinë shqiptare, grup mosha që dominon është 30 deri në 39 vjeç, me 45%, e ndjekur me grup moshën 20 deri në 29 vjeç dhe 40 deri në 49 vjeç, respektivisht me 21 dhe 19%.
Shoqata e agjentëve imobiliar përmes një deklarate zyrtare kërkoi që parlamenti të miratojë sa më parë taksën prej 3% të rivlerësimit të pasurive të paluajtshme. Ata argumentojnë se vonesa në miratimin e kësaj takse ka bllokuar tregun, ndërsa theksojnë se është thelluar hendeku i pronave në shitje duke u tërhequr nga tregu deri në sjarimin përfundimtar të tij. Vonesa në trajtimin parlamentar të këtij propozimi, mungesa e konkretizimit të tij dhe paqartësia për të ardhmen ka sjell efekte tepër negative në bllokimin momental të tregut. Gjatë 5 viteve të fundit, ashtu si pjesa tjetër e tregjeve, Shqipëria ka operuar në tregun e shitësit. Me zvarritjen e trajtimit të këtij propozimi, thellohet hendeku i pronave në shitje duke u tërhequr nga tregu deri në sjarimin përfundimtar të tij, thuhet në deklaratë. Mirë vjen informacionet të tjera. Afro 200 peshkatar në Pogradec kanë protestuar këtë të enjte për shkak të një vendimi për kthimin e vendit ku ankorojnë varkat në plazh privat. Ata theksojnë se ky vendim i çon drejt falimentit. Prej 30 vitesh peshkatarët e Mëmëlishtit në Pogradec kanë ankoruar në këtë vend qëndrim varkat e tyre, por këtë vit ai do të kthehet në plazh privat. Për këtë arsye peshkatarët kanë protestuar këtë të enjte duke u shprehur kundër këtij vendimi, pasi kjo do të sillte falimentimin e tyre. Këto varkat janë këtu, nuk e di kush i jep këto lejat e turizmit, i ka dhënë me lejë për të hequr edhe u ka dhënë urdhër peshkatarëve për të hequr varkat këtu nga kjo zonë. Tani kjo punë po vazhdovi kështu, më të ndrytur se ka që janë peshkatarë, nuk kemi më të shtybëm. I bie ti përzem fare pe punë, pe liçinik. Këta nuk e di, e kanë bërë nga i Albania dhe nuk është pyetur fare fshati. Ne do të protestojmë se ne nuk jemi serbërë, ne jemi pemëmlishti. Kemi 300 vjet këtu që jetojmë. Si thua ti, të të vinë njëri në shtëpi të ta marrë shtëpinë, çfarë do bësh? Neve kemi filluar që në 91-shin, në 92-shin, që është prishur sistemi, pavarësisht se ne jemi të gjithë fshatarë këtu, edhe jemi larë këtu. Këtu vinë na i zaptojnë tokën, nuk është puna të e marrin me. Kjo është tokë shtetit, çati më dhan ku e ka hyrë, drejt këtu. Ne shqyqy që kemi i copë këtu, edhe e kemi rojtur gjithmonë. Janë 82 vjeç, edhe nuk mbaj mend që të ndalohet liçini. Nëse do bëhet kjo një person që ishtë dhenë me 200 veta, do këtë pasoja në pas një viti. Agim Pere është përfaqësuesi i biznesit që ka aplikuar për të marrë këtë vend qëndrim me qira dhe për ta kthyer në plazh privat. A i thotë se lejen e ka marrë në Albania dhe Ministrinë e Turizmit. Kam aplikuar për të marrë pjesën e plazhit normale për 2 muaj plazh, sa është Pogradeci, 1 muaj e gjysmë ngjeli tani, për të vjen në isha zonë, i kam paguar taksat, e kam marrë nga Ministria e Turizmit, në qoftë se do ishte vendi i caktuar nga bashkia pjesa këtu, nuk do më ishte dhe në leja mua. Shlëvizim së vizim, zdo bëjmë luft. Unë kam marrë dhe për punë, nuk kam marrë dhe për të zire me njëri. Shlëvizim, shlëvizim, që do bëjmë të ne? Shoqata e peshkatarve e përbër nga më shumë se 200 të tilë të licensuar, her pas here i ka kërkuar Ministrisë së Bujqësisë, targimin e varkave dhe caktimin e vend qëndrimeve për ta. Nga një bum turistik një vit më parë, qyteti Vlorës sot ka 30% më pak turist. Kështu thonë operatorët turistik, të cilët kishin pritshmëri të larta për fluks vizitorësh në qytetin bregdetar. Korriku mendohet se do të ishte kulmi i sezonit veror në bregdetin e Vlorës, por plazhet e Radhimës dhe Orikumit tregojnë krejt të kundërtën. Shumë prej bizneseve theksojnë se nuk ka turist për sa ishin përgatitur, duke e cilësuar të dështuar këtë fillim muaj. Si mbas bumjes që thonë turista ishën plazhet bosh. Nga viti kaluar kishte turiste, si vjet nuk shikojmë shumë, kemi plazhet bosh. Ka ngritje, ka edhe në qikë ngritje, sepse vetë u e ngritur tregun gjitha ndej. Po dhe si vjet nuk e di, tani do shkojt në fund sezonit, do shkojt kjo qa ndryshimi do këtë. Po filloj me ngritje qëpimi edhe marrë vetë në qafën e me, apo jo? Faktorët që kanë ndikuar në këtë ulje drastike të numrit të pushuesve janë disa. Rritja e çmimeve është faktori kryesor, por nuk përjashtohet edhe punimet për përmirësimin e infrastrukturës në mes të sezonit. Të paktën 30% më pak në viti kaluar, me këto data deri tani. Shofte çadrat një, çadrat i kam shumë pak prenotimin në krasim e vitin e kaluar. Konsumimin në ushqim shumë pak, sepse shumë njerëz vinë dhe me ushqim e vete. Por e shoft të blokuar, gjithçka. Një nga arsyet kryesore ka qenë abuzimi me çmimet dhe
Faktori dytë është infrastruktura. Bërja e punimeve në për rrugë, në për usjelsa, në ndryqime, në fillim sezoni është shkatrimtare për ne. Vetë kryetari i Bashkisë së Vlorës kërkon që bizneset të mos abuzojnë me çmimet, por shmang përgjegjësinë për këtë fakt duke ia kaluar topin privatit. Rritja e çmimeve, kjo në fakt është një vendimarrje që marrin vetë operatorët e biznesit, kanë duhet të jenë shumë të kujdesshëm, të ofrojnë shërbime cilësor dhe çmimet të jenë aty ku duhet, pa qenë abuzive. Sezoni turistik në Vlorë mbetet në pikë pyetje edhe pse pritshmëritë ishin të larta. Në 10 ditëshin e parë të korrikut regjistrohen 30% më pak turistë se një vit më parë, tendencë e cila bie në sy në çdo njësi shërbimi. Bashkitë Dropull, Finiqi dhe Delvini janë përballur me vatra të shumta zjarri gjatë orëve të fundit. Fatmirësisht, asnjë banor nuk raportohet të jetë lënduar, ndërsa forcat e emergjencës vijojnë punën për shuarjen e flagëve në zonat më të vështira për t'u aksesuar. Disa vatra zjarri kanë pushtuar toka pyore dhe kullotë në disa qarqe jugore të vendit gjatë orëve të fundit. Në fshatin Terihat në bashkinë e Dropullit, situata ka qenë kritike gjatë mbasdites. Flakët kanë depërtuar në fshat duke arritur edhe në oborret e disa prej banorve. Erat e forta dhe temperaturat e larta kanë shtyrë flakët të zjerohen, duke bllokuar edhe qarkullimin në rrugën kombëtare Gjirokastër-Kakavi. E rrezikshme u bë situata ndërsa zjarri kaloi në tokat bujësore të Dropullit dhe Libohovës. Ndërhyrja e zjarrfiksve shpëtoi jetën e banorve dhe shtëpitë. Rreshjet e shiut të mbasdites shuan zjarret në Dropull, ndërsa ende ka vatra aktive në lartësinë e malit të gjelbër, mbi qytetin e Gjirokastrës. Bashkë me të e rrezikshme vijon të jetë situata edhe në zonën e Kakodhiqit në Finiq, e cila për shkak të mungesës së rrugës, ndërhyrja e forcës së emergjencës është e kufizuar. Vatra zjarri janë ndezur edhe në zona përreth Delvinës, duke djegur shumë tokë pyjore. Kanë qenë mbi 300 punonjës të zjarrfikseve të mbrojtjes nga zjarri të angazhuar, pothuajse në bashkitë e Dropullit, Finiqit dhe të Delvinës, ku aktualisht ka prezencë zjarri. Nuk kemi pasur në asnjë rast të dëmtim të qytetarëve. Kemi pasur dëmtim dhe lëndim të punojësve të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. I urojmë shërim të shpejtë. Këto janë situata të cilat prevalojnë në një kohë realisht shumë të shpejtë dhe kërkojnë një reagim shumë të shpejtë. Ndaj dhe kërkojmë bashkëpunimin dhe reagimin e tyre në momentin kur dele domosdoshme evakuimi. Kemi bërë thirrje të gjithë bashkive të qarkut Vlorë, Berat, Fier, që të na ofrojnë ndihmë me gjitha kapacitetet e gatshme që ato kanë. Zjarret në vend me këto temperatura janë gjithandej dhe na duhet që të mbajmë gatishmërinë në këmbë dhe në qytetet e tjera. Këtu janë përfshirë të gjitha strukturat e shtetit, jo vetëm shërbimi zjarrfikës në nivel të bashkive. Kemi pasur disa ndërhyrje me helikopter, jemi në kontakt me qendrën e mekanizmit evropian të solidaritetit, përmes të cilit duam të vazhdojmë luftën edhe nga ajri. Mirëvjen me informacionet të tjera. Gjatë samitit të NATO-s në Washington, një rëndësi të veçantë mori edhe situata në Ballkan. 32 liderat e aleancës shprehen nga dëshmërinë e tyre për të mbajtur rajonin përballë çdo kërcënimi. NATO do të garantojë siguri në Ballkanin Perëndimor, duke e konsideruar këtë rajon të një rëndësie strategjike për aleancën. 32 vendet e aleancës euroatlantike në deklaratën e samitit të Washingtonit theksuan: ne do të vazhdojmë të përmirësojmë dialogun politik dhe bashkëpunimin praktik me Ballkanin Perëndimor për të mbështetur reformat, paqen dhe sigurinë rajonale kundër dikimit malinj, duke përfshirë dezinformimin, kërcënimet hibride dhe kibernetike të paraqitura nga aktorë shtetëror dhe jo shtetëror. Ndër të tjera nënvizohet vlerat demokratike, shteti së drejtës, reformat e brendshme dhe marrëdhëniet e fshinjësisë së mirë janë jetike për bashkëpunimin rajonal dhe integrimin euroatlantik, dhe ne presim përparim të vazhdueshëm në këtë drejtim. Ne mbetemi të përkushtuar ndaj angazhimit të vazhdueshëm të NATO-s në Ballkanin Perëndimor, duke përfshirë dhe forcën e Kosovës KFOR të udhëhequr nga NATO. Duke ju referuar marrëdhënieve me Bashkimin Evropian, në deklaratë shprehet qartë panevojshmëria e krijimit të një force ushtarake evropiane, tezë e cila është hedhur vazhdimisht edhe si një masë mbrojtëse, nëse Donald Trump do të rikthehet në shtëpinë e bardhë. Dhe kjo është gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ, ndërkohë ju kujtoj se për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Mbashkëtemi tu, mirëpafshim.